Qytetarët të Belqit kanë zhvilluar një protestë kundër ndryshimeve të propozuara në reformën e re administrativo-territoriale, e cila parashikon përfshirjen e kësaj bashkie në Bashkinë Elbasanit. Dhjetra banorë u mblodhën në qendër të qytetit duke shprehur kundërshtimin e tyre ndaj kësaj nisme. Me pankarta në duar, ata kërkuan që Belqi të vijojë të funksionojë si njësi administrative më vete, duke argumentuar se ruajtja e bashkisë lidhet me identitetin dhe përfaqësimin e komunitetit. Protestuesit kërkuan që institucionet vendore të mbajnë një qendrim në mbrojtje të interesave të banorëve dhe të përcjellin zërin e komunitetit në procesin e konsultimeve për hartën e re territoriale. Sot është një ditë shumë e rëndësishme për Dumren, e cila së bashku ne do ja dalim që ta mbajmë Bashkinë e Belqit këtu dhe të kontriboj sa më afër ju. Tani unë nuk po e zgjas shumë se kam një intensitet shumë të lartë për firma, por si iniciator i kësaj proteste, ure kam i pyetje. Ure mos e keni pa gjë dhe kryetarina, dhe deputetina. Ure se na del bukur flet atjere, po të vi këture, ti lexoj pak to reforma esenciale, jo territoriale. Kanë ardhur këtore, shoqëria jone, janë njerëzit tonë këtore. Rilindja është e vërtet do të bënte Belqin kryeqytetëre. Ure po hajde. Ure po këta punojësit e bashkisë që paguhen me taksat tona, po dilin nga frika, dilin. Se dim që edhe Belqi, ashtu si 10 bashki të tjera në Shqipëri, po përballet me një kërcënim që ne e themi prej ditësh e prej vitesh. Centralizimi i pushtetit vetëm në pak duar. Shkrirja e këtyre bashkive nuk është një koincidencë dhe nuk është një fakt i cili nuk është pa qëllim. Shkrirja e këtyre bashkive do të thotë që pushteti që tani ka qenë në më shumë duar të centralizohet në më pak duar, në mënyrë që qeveria e Edi Ramës të kontrollojë më lehtë. Sipas qytetarëve, një bashkim i mundshëm me Elbasanin mund të ndikojë në mënyrën e ofrimit të shërbimeve publike, në përfaqësimin lokal dhe në zhvillimin ekonomik të zonës. Ata kërkojnë që çdo ndryshim në ndarjen administrative të shoqërohet me konsultime të gjëra dhe të merret parasysh vullneti i banorëve. Protesta në Belq vjen pas reagimeve të ngjashme në disa zona të vendit ku komunitetet dhe përfaqësues vendor kanë kundërshtuar ndryshimet e propozuara në kuadër të reformës administrativo-territoriale.